Melekët, engjit, janë krijesa të padukshme. Janë krijesa të cilët nuk shikohen. Ato janë krijuar nga drita, ashtu si kur njëriu është krijuar nga dheu. Çfarë do të thotë? Nëse ne jemi krijuar nga dheu, s'do thotë që përbërja jonë të jetë prej dheu. Por, faktikisht, përbërja jonë është prej mishit dhe prej gjakut. Mirë po që të kuptojmë realitetin, të vërtetën, të faktojmë dhe dëshmojmë që ne kemi ardhur prej dheut, atëherë dihet fare mirë që brendësia e njeriut është ndërtuar dhe ka nevojë kjo lloj qenie, pra njeriu, për të gjitha mineralet që vijnë nga toka. Edhe kur njeriu vdes, nuk e merr përsipër tretjen e trupit të tij përveç se dheu. Çfarë do thotë që origjina jon është prej dheu, kurse melekët dhe engjëjt, origjina e tyre është nga drita. Çfarë do thotë që është një element tjetër, është një detaj tjetër që i bën ato me cilësi që cilat ndryshojnë krejt nga cilësi tona. Ne kemi cilësi të kufizuara në qenjen tonë si njëri, kurse melekët janë ato krijesa, janë engjët të cilët Allahu Xhelle Xhelalu, duke qenë si krijoi nga drita, drita ka një cilësi tjetër nga dheu. Drita hapet me një herë, ka një shpeci tepër të madhe, futet kudo. Dhe më thënë, mjafton kesh një loj hapsire dhe drita atë e përshkon me një herë. Dhe pikërish nga këtë loj cilësisht të tila, pjesërisht janë dhe trupet e melekve dhe qënje e tyre. Sepse melekët faktikisht nuk janë krijesa dhe qënje dhe trupa, ose më thimi, nuk janë qënje abstrakte, por janë trupa fizik, janë të krijuar dhe janë qënje të prekshme, pavarësisht se ne si krijesa njërzore, dhe më thënë, ne si njërës nuk mund të shikojmë ato. Ato nuk janë qënje abstrakte, por janë trupa fizike që shkojnë edhe vinë, hipin edhe zbresin, mirë po me disa ndryshime nga njerëzit, sepse melekët nuk hanë, melekët nuk flenë, melekët nuk kanë gjini, as mashkull, as femër, përpasoj dhe rrjedhoj, ata nuk martohen, nuk trashëgohen dhe nuk kanë një lloj jetese si kur njerëzit, nuk hanë, nuk pinë, nuk flenë, nuk kanë gjini, nuk martohen, nuk trashëgohen, do më thënë, ndryshojnë krejtësisht nga jeta e njerëzve. Në të njëjtën kohë, ato janë si drita, shkojnë edhe vinë dhe nuk i pengon as një lloj gjëje, shkojnë edhe vinë me një shpejtësi maramendse, me një shpejtësi tepër të madhe. Pse është e gjitha kjo? Sepse ato janë në shërbim të Allahut, subhanahu wa ta'ala. Allahu në Kur'anin famëlart, kur na tregon për melekët e zjarrit të xhenemit që ne do të flasim më në detaj për këtë gjë, thot, aleiha melaiketun ghiladhun shidatun, në xhenem, janë disa melek që Zoti ka vendosur aty për punët e xhenemit, ata janë me pamje madhështore, me pamje të vështira dhe të ashpra, thot la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'alun ma yu'marun. Ata nuk e kundërshtojnë Zotin për të gjitha urdhat që u jep Zoti dhe bëjnë gjithçka që atyre urdhërohet. Çfarë kuptojm nga ky ajet kuranor? Kuptojm se format e melekëve, edhe pse ato kanë ardhur nga drita, edhe pse që janë krijuar nga drita, format e melekëve janë të ndryshme.